Prokuroria e Tiranës i ka kërkuar gjykatës sekuestrimin e dy shoqërive, Mikrokredit Albania dhe Final, si të përfshira në skemën mashtruese me kredit. Shoqëritë tregtare MCA dhe Final në bashkëpunim me shoqërinë ADCA dhe me disa shoqëri të tjera përmbarimore, nëpërmjet blerjes dhe mbledhjes së kredive të këqija, kanë krijuar së bashku një skemë mashtruese me qëllim zhvatjen e qytetarëve. Ato kanë përdorur të dhënat personale të debitorëve, shumica prej të cilëve në vështirësi ekonomike. Po kështu sipas prokurorisë nëpërmjet presionit psikologjik dhe përndjekjes së debitorëve, kanë firmosur marrëveshje të reja kredie, por me interes më të lartë. Në të njëjtën kohë nëpërmjet mashtrimit, këto shoqëri përllogarisin detyrime më të mëdha financiare sesa debitorët kishin në të vërtetë, kjo me qëllim zhvatjen e shumave monetare. Në maj të këtij viti, gjykata caktoi 9 masa sigurie, 5 për të cilëve arrest në burg dhe 4 arrest shtëpie, për administratorët e këtyre shoqërive, por edhe për mbarues privat, si të përfshirë në skemën e mashtrimit me mikrokredit. Sipas hetimeve ka rezultuar se 4.000 kredit të këqija që u blen nga banka ProCredit Bank me vlerë rreth 7.3 milion euro, u përdorën për një skemë shtrënguese, duke detyruar qytetarët që kishin borxhe të vjetra në këtë bankë të rimerin kredi me interesa edhe më të lartë, dhe më pas ju bllokonin përmes shoqërive përmbarimore rrogat, pagat apo edhe automjetet.